Është momenti I gëzimit. Leja e gjelbër në Austri tregon statusin e vaksinimit dhe hap rrugën për të shijuar restorantet, biraritë dhe pikat e tjera të argëtimit. Njerëzit mund të takohen me miqt, por edhe me kancelarin e vendit. Sebastian Kurz përfitoi nga lehtësimi I kufizimeve I mundësuar nga rënja e kuotës së infektimeve në Austri dhe avancimi I procesit të vaksinimit. Falë Zotit kemi një kuotë infeksionesh më të ullët nga parashikimet, ndaj mund të hapemi me ndërgjegje të plot. Shoh fytyra të gëzuara mes personave përgjegjës për kulturën, sportin, turizmin dhe gastronomin. Është një ditë gëzimi pas muajsh të tërë mbylljeje. Edhe në Lituani ka pasur festë, kufizimet filluan të lehtësohen me shërbimet në ambientet e hapura, në bare e kafene, por nga e hëna gjërat do të shkojnë më tej, pasi është dita kur qeveria do të lëshojë të ashquajturën pasaporta e shansit. Certifikatat e imunitetit do t'ju lejojnë zotëruesve të shijojnë vakte brenda restorantëve për herë të parë në shumë muaj. Gjithashtu, posesuesve të pasaportës do t'u ofrohen aksese të tjera. Qëllimi I nismës është nxitja e të rinjve për t'u vaksinuar. Rihapja në Lituani është shpritur prej kohësh. Jemi shumë të lumtur nga ky vendim. Kur dyqanet tona u mbyllën në dhjetor, nuk e kishim menduar kurse mbyllja do të zgjaste kaq. Edhe në Portugali, rregullat e reja për plazhet janë pjesë e lehtësimeve. Maska duhet mbajtur dhe duhet respektuar distancimi prej 1.5 metra mes individëve të shtrirë në rër dhe 3 metra mes sezlongjeve. Nëse plazhi është në 50% të kapaciteteve, atëherë duhet të ngrihet flamuri I verdhë dhe lojrat me top do të lejohen, ndërsa nëse ngrihet I kuqi, do të thotë se plazhi është I mbipopulluar.